Shiko, s'parem për të gjitha ky qëndrim që është komplet refraktar që nga viti 2018 e deri tani ka sjellë atë gjendje në bujqësisë që kemi sot. Për të paktën 4 vite, jo 4 tremujor, po të paktën 4 vite me rënje. Dhe me indikim mbi prodhimin e përgjithshëm kombëtar gjithmonë e më të vogël. Tani, ky qëndrim më shtyt besoj që Ministria e Financave e ka qëllim këtë gjë. Pra të ndryshoj strukturën e ekonomisë duke goditur sektor që kanë një punësim shumë të gjerë e që normalisht duhet vlejnë për të shpërndar vlerë që krijohet, rishpërndar, siç është bujqësia. Kjo është e para. Me që kishit qëndrim politik, edhe ky është qëndrim politik. E dyta, tani dy gjëra ka. Ose propozimet janë profesionale dhe duhen marrë parasysh, ose propozimet nuk janë profesionale dhe nuk merren parasysh. Propozime profesionale që nuk merren parasysh, unë vetëm këtu dëgjoj, vetëm Shqipëri. Dhe kjo historia që ne kemi sjellë këtë ligj dhe këtë ligj duam të miratohet, kur kushtetuta thot që taksat në Republikën e Shqipërisë i cakton kuvendi, jo qeveria, natyrisht që nuk shkon. Dhe nuk mund të qëndroj. Tani veç gjërave që propozoi zotëria, tani kam një pyetje për ju. E dini që në çdo qytet janë krijuar tregje bujqësore, në të cilat dalin dhe shesin bujq prodhues. Nuk shesin grumbullues, po shesin bujq. Tani kush është kjo qeveria që thot që ti që prodhon dhe del shet vet në tregun e lushnjës, 100 kile, 100 kuintal, 1 ton, 2 ton e kështu me radhë prodhimet të tuat nuk merr kompensim. Kush jeni ju që e thoni këtë? Kush? Për çfarë arsye e thoni këtë? Jam i regjistruar, jam me NIPT, biles jam edhe biznes i vogël, po të duash? Në Lushnjë, në Korçë, në Elbasan, në Tiranë, në Durrës e tjerë me radhë, dhe ju thoni që nuk t'japum kompensim për prodhimin tënd. Pse? Sepse nuk e çon ke një grumbullues që është i regjistruar në skemën e TVSH-s. Po kush jeni ju? Kush jeni ju që doni t'i zhdukni këta komplet? Kush jeni ju? Kush jeni ju, më? Treg i lishëm në Lushnjë, treg i lishëm në Divjak, treg i lishëm në Fier, treg i lishëm në Durrës, treg i lishëm në Korçë, treg i lishëm në Elbasan e kështu me radhë. Kush jeni ju? Që thoni jo nëse marrin parasysh të gjë. Çfarë do të thënë kjo gjë? Nuk duam ta çoj ke një grumbullues, duhet ta dal të shes vet në treg, ta shes të freskët dhe t'ja shes atij tjetër duke e pa në sy. Me faturë normalisht, sipas gjitha rregullave. Kush jeni ju që thoni jo ti nuk merr kompensim? Kjo është e para. E dyta, vim tek diskutimi që kemi 5 vjet me radhë që e bëjmë me Ministrinë e Financave për tatimin mbi vlerën e shtuar. Në shitje të brendshme dhe natyrisht